Në kuadër të ditës së saj të punës në qarkun e Elbasanit, ministri e shëndetësisë u ndal në poliklinikën e Prenjasit dhe në spitalin e Librazhdit me qëllim inspektimin e këtyre qendrave shëndetësore dhe rritjen e cilësisë së shërbimit. Duke bërë një vlerësim të poliklinikës Prenjasit, kemi arritur në përfundimin që kjo është një poliklinikë që duhet patjetër investuar në funksion të shërbimeve që duhet ofroj, qoftë për urgjencën, qoftë për traumën e shpejt, qoftë për shërbimin e pediatrisë, qoftë për shërbimet e bazë pra që një spital dhe një poliklinik duhet të ketë. Nga ana tjetër, duam që në përmjet projekti që tashmë e kemi bërë të mundësojmë fillimin dhe hapjen e investimit në këtë vit për poliklinikën e Prenjasit dhe gjithashtu dhe fuqizimin me aparatura biomjekësore dhe gjithashtu dhe shërbimin bazë të laboratorit me aparatura moderna. Pa dyshim është një vendimarje që tashmë është marrë dhe unë do doja që së bashku të kishim akoma më shumë po themi vëmendje për më shumë eficiencë në shërbimet e ofruara dhe padyshim një mirë administrim dhe të buxheteve të alokuara, duke qenë se buxhetet edhe në këtë vit janë rritur. Atë që duam ne të arrijmë është të mos kemi asnjë problem me medikamentet dhe materialet bazë, siç nuk është pasur në fakt gjithë këto vite. Deputeti Balla nga ana tjetër vuri në dukje faktin që Prenjasi e Librazhdi kanë fshatra të largët malor dhe këto spitale janë të domosdoshëm. Investimi që qeveria ka planifikuar këtë vit në këtë poliklinik, i vjen në ndim pra rreth 50.000 banorve. Doktori na informoi që janë rreth 8.500 pacientë cilët marrin shërbimin vjetor në këtë poliklinik dhe kushtet flasin vetë, por do jemi këtu një kohë shumë të shkurtër për të parë nga afër investimin që qeveria ka garantuar edhe përmes bashkëpunimit me projektet të huaja. Dhe unë jam shumë krenar bashkë me deputetin e zonës që në javën dhe në ditën që Ministri i Shëndetësisë ka në qargun Elbasanit dhe filloi pikërisht në një prej poliklinikave që kanë më shumë nevojë, sikurse është kjo poliklinikë, po të kemi parasysh që këtu shërbehen zona shumë thella, është zona e Rajcës e cila sot është nën dëbor, zona e Stravajt po ashtu, sigurisht Quksi që është një ndër njësitë më të mëdha administrative dhe sigurisht qyteti Prenjasit i cili e meriton që të ketë një poliklinikë të standardeve europiane. Ministri i Shëndetësisë bëri një vlerësim të poliklinikës së Prenjasit duke arritur në përfundimin që kjo është një poliklinikë që duhet patjetër të investohet në funksion qoftë shërbimeve që duhet ofruar, qoftë urgjenca apo traumë në shpejt, qoftë për shërbimin e pediatrisë, qoftë për shërbimet bazë që një spital apo një poliklinikë duhet të ketë.